Përshëndetje Meti, më kanë thonë që na që jena me viza pune, po më thoi njerëz që nuk na takojnë shtesat për fëmijë, përveç aty në 255 euro për një fëmijë, nuk keni drejt mi marrë dhe nga 297 euro. Nuk është e vërtet. Të gjithë ju, edhe që jeni orë me viza të punës, i keni të drejtat të barabarta thujase me ato që është që 30 vite këtu në Gjermani. Për jashtim disave, si që është ndrimi punës e kështu me radhë, por edhe ato bëhen me miratimin e zyres për të huaj alsa nda behërde. Për ndryshe, sa i përket pareve për fëmijë, si të cilit për juve përveç që ju takojnë 255 euro për si cilin fëmijë, keni drejt të aplikoni edhe për ato 297 tjera shtes që ti merrni rreth 600 euro gati për një fëmijë në Gjermani. Edhe pse jeni me vizat pune. Për atë arsye, ngone Meti me vëmendje se nuk ka asnjë lloj dallimi pse ti e ki vizën e punës, edhe ti je tu punu, je gjithçka në rregull, je tu pagu taksat të Gjermanisë sikur ai që është jetu që shumë vite këtu, sikur ti që jetu që 2 vite këtu. Shfrytëzoni mundësinë, unë ju përshëndes të gjithëve me respekt, Muhamet Bajrami Meti, kaleni sa më mirë.